gjithçka ka shkuar mirë deri tani, por tashmë është një ndeshje vërtet emocionuese këtu në pallatin e sportit Cezin Ndërvishi. Përballë një tjetrit do të jenë dy kosovarë. Njëri që konkuron për Kosovën, një nga elementet më të mirë të boksit kosovar viteve të fundit, Armen Xhoxhaj, në këndin e kuq, i ndjekur nga stafi i tij i trajnerëve, ndërkohë që në këndin blu është këto janë pamjet për boksierin kosovar që bën për Gjermaninë boks, është Albon Përvizaj. Për të njohur se kush është Albon Përvizaj, është pranë në mikrofonin ton Artur Drini, pra disa të dhënë për këtë boksier. Po, Albon Përvizaj është e ka 68 vjeçë, është një boksier talent me të vërtetë, edhe është shumë i ri. Pra, është 21 vjeç. Edhe ka 6 humbje. Ka 6 humbje. Edhe ka dalë 2 kampion Gjermanisë, edhe është kampioni aktual i Gjermanisë. Domthonë për peshën 91 kg. Pra, një përballje kosovare, besoj që do të kemi një luftë fort mes tyre dy sportistëve. Besoj se po. Por ja shohim ja lajm ringun ose minutat e para të këtij rundi. Shohim duke komentuar. Natyrisht që do të jetë ringu ai që do të vendosë se kush do të jetë më e mirë, Xhoxhaj apo Përvizaj, ka rënë gongu, nis raundi i parë në mes tyre dy boksierëve. Xhoxhaj është i veshur me kostumin e kuq, ndërsa Përvizaj me kostumin blu. Interesant është fakti që në pallatin e sportit shohim edhe shumë tifozë kosovarë, të cilët kanë lutur nga Kosova për qenë të pranishëm në pallatin e sportit Cezin Ndërvishi për të mbështetur si Xhoxhajn ashtu dhe Përvizajn. Një duel interesant, i vlefshëm për ndeshjen e peshës 91 kg. Ai shifën edhe 2-3 goditje domon në bukura të Përvizajt, pra pastërta. Kuptohet që ka më shumë eksperiencë, ka një mënyrë stërvitje ndoshta më shumë. Po ti, po po shifën e Përvizajt. Kjo është domon. Unë pra tash e lojmë minutin e parë me thjerë për arsye se nuk e njoh boksin nga Kosova e pra tash, por me fjalë për vizaj e ka rra në Gjermani në finale, që është kampion aktual Gjerman, finale me një boksier shumë të talentuar që e kampion Europës. Pra në vitin 2014 e kampion Europës dhe për vizaj e ka rra pra në finale për kampion Gjerman. Ndeshja duket interesante, Përvizaj është gjithë një superior. Ka goditje më të sakta në punitaj, por edhe Xhoxhaj. Xhoxhaj ka reaguar mjaft mirë. Duket një duel. Po, po, shumë bukur. Tjetër goditje e Xhoxhaj ka reaguar mjaft mirë. Shumë bukur, po, Xhoxhaj bukur shumë. Tjetër goditje, duel mjaft i fort. Duel mjaft i fort. Shumë bukur. Ndoshta ndeshja më e bukur e këtij memorialit të vjetëm. Shumë, shumë. Me dyre dy boksierëve. Kjo ndeshje do të shkojnë në nokaut. Ka presim nokaut ndoshta? Nokaut, do presim nokaut në këtë boksim se Xhoxhaj najti shumë minutën e parë. Blevi nga kundërshtari dhe Xhoxhaj reagoi shumë bukur. Të shohim natyrisht nuk është bukur të kemi nokaut për një nga shqiptarët, për ndeshën dy shqiptarë të Kosovës, me gjatë ky është boksi. Njëri do të fitojë, të shohim se kush do të jetë fituesi i kësaj ndeshje gjysmëfinale në mes Armen Xhoxhaj dhe Albon Përvizaj. Ka kërkuar një goditje nga poshtë, Xhoxhaj nuk ja ka dalë, kërkoi ta gjendën të papërgatitur kundërshtarin e tij, përfaqësues të Gjermanisë Albon Përvizaj. Të shohim pra ndeshja pritet të jetë interesante, ka dhurur emocione. Duket që kemi dy grupe tifozërish, njëri që bën tifozëri për Xhoxhajn, tjetri për Përvizaj. Të dy boksierë të përgatitur. Ndeshje mjaft interesante, ndoshta është ndeshja më e bukur e deri tani e këtij memoriali. Goditje e fort me të djatë me të majtën e Përvizaj, me gjatë edhe Xhoxhaj ka reaguar mjaft mirë, ka rënë gongu, ka rënë gongu, ka përfunduar raundi i parë. Nuk mirë të edhe gongu në prej entuziazmit të publikut, pra Përvizaj edhe Xhoxhaj të dy kanë bërë një boks bukur, kanë lëruar një boks bukur, edhe që me të vërtetë për mua është pak e vështirë që me që të vendosi se për cilin është e normal kjo, e gjithë një, në shofë një fjellë,
edhe la në vendimin e jurisë. Të shohim, kjo është plani I parë për Armen Xhoxhën, profesorin e ekipit kombëtar të Kosovës që merr pjesë në këtë memorial, I cili po tregohet mjaft dinjitos, ja dhe kamera për stafin e kombëtarëve gjermane, Lytra Njer dhe boksieri Albon Pervizaj, kosovari që konkuron për ekipin gjerman në këtë memorial. Ishim mjaft interesante, do kemi edhe dy rande nëse nuk do të kemi ndërprerje të ndeshjes përpara kohë për nokaut të ndonjëri prej kundërtarëve ashtu siç do të drini. Sepse të dy boksierët po luajnë dhe hapur, duke dhënë ngrurtje, por edhe duke marrë ngrurtje nga kundërshtari. Ka nisur raundi I dytë I ndeshjes së parafundit të ditës së dytë. Ka marrë një goditje në mjegër për vizën. Ka marrë një goditje në mjegër. Se I mënë duhet shumë kusht, është të mënë I po goditje shumë në mëjtë e duerve e pratë. Por ka goditje të fort për vizën shishë. Goditje për vizën. Në të përdejtë është një ndeshje bukur, shumë bukur. Ndeshje interesante, ndeshje përbalje kosovarës në këne patën e sportës e zëndërvishë, të ndërruar të tele shikuës. Në televizionet Rozafa, vërtet emocione. Goditje e Xhoxhën. Ka goditur Xhoxhën mjaftë sakt. Ragon Pervizaj. Ndohë të gudasë nga poshtë të Xhoxhën. Goditje të Pervizaj. Ka ullur kokën, shilohë të Xhoxhën. Ndohë të shme Pervizaj të gudasë. Duelli interesant. Në mes të këtyre dy boksierve. Dhe rënë gjyftari këkom të shkuz nga një e tjetëri dy boksierët. Për sëri Pervizaj. Nga kraut të Xhoxhën, kërkon mos japë mundësin të godas të nështarë e të ti. Përstëri Pervizaj, mi të të ka reaguar mjaltë mirë Xhoxhën. Ndeshin shumë entuziazën, shumë e bukur. Jetë tërë goditje Xhoxhën, janë goditje të pastëra. Kryrë me pak volumë, por goditje I ka të pastëra Xhoxhën, ndërko që Pervizaj ka dhe një goditje të vjaftë, e ka gjithë të zbuluar mjekërën e kundërshtarit, ja dhe një e majtë. Dhe rrënë Xhoxhën, mjaftë sakt. Vetëm gjyqtarët profesionist, natyrisht do të kenë mundësi të bëjnë pikëzimin e duhur të kësaj ndeshje që duket e hapur. Ne ende nuk mund të themi se kush është më në avantazh të këtij takimi. Tjetër goditje të Xhoxhën. Armen Xhoxhën po tregon një nivel të lartë boksimi përball një boksieri kosovar që stërvitet prej vitesh në Gjermani, është kampion I këtij vendi, siç është Albon Pervizaj. Goditjet e forta të Pervizajt. Entuziazëm në fatin e sportit, shumë kosovar kanë mritur në shkodër pikërisht ndoshta për të ndjekur këtë sfidë interesante. Janë ndarë në dy kampe tifozët kosovar. Po ashtu edhe ta shkodranë, dhe cilët janë të pranishëm, dikosh është bërë tifot me Xhoxhën, dikosh me Pervizaj, ka rënë gongën, bëllët raundi, pritet pranë, bje gongën, bëllët raundi, dytë ndeshjes në mes Armen Xhoxhën me kuqjet dhe plani parë për Albon Pervizaj. Armen Xhoxhën, Albon Pervizaj, dhe ndeshje shumë interesante. Kërë në patrë në sportit të ndërruar të lishikuës, mërtet emocione, Tifozët kanë ndëruar një atmosferë entuziasme. Randi të bytë të mbëllët me një duel shumë luftarak. Në mes tyre dy sportizve, ndrimi, mendimi juaj, do të ke të vështirë gjyqtaria? Do të ke shumë vështirë, se normal kjo rëndi dytë, në bëta me fjallë që Albon Pervizaj ishte pak më e sakë se sa kundërshtari Xhoxhën. Me të vërdet, kjo rëndi dytë që pak më nëllë se sa rëndi parë për ndëmën Pervizaj. Të shojmë pra do t'jeme edhe 3 minuta për 2 boksierët, në të rrështë do t'jenë vendimet e gjyqtarisë të avënisit do të përtaktojnë, ka rënë gongë në banisë në raundi 3, njësë me njëherë në sunë për të 2 boksierët, duket se kanë shumë gjëra për të thënë një e tjetin, ndoshta e një e mjaftë mirë. Kundërshtarin, si Xhoxhën, ashtu dhe Pervizaj, nuk më
pushojnë për asnjë sekond. Këto boksier kërkon të hyjnë në duel për të goditur kundërshtarin. Drini thotë do të jetë nokaut deri në fund, ne do të presim. Të presim nëse do të jetë kështu apo jo. Unë shaf për çivit çdo sekond, çdo gabim i kundërshtarit, shite. Të dy do të vënë janë në gjendje kritike. Pra tam kjo është shumë një luftë fortë. Të dy. Domthonë, ne presim pra deri në fund se çfarë do ndodhur kjo ndeshje vërtet entuziazëm, ndoshta më e bukur e këtij memoriali si dje ashtu dhe sot. Një ndeshje me dy kosovare, shumë e bukur. Do ditë të njëjtë por edhe reagim të tjetrit. Edhe reagim të Gjorgjit. Me një otash. Kjo është një shumë e bukur. Një kjo është një lufim shumë. Po është një hyrë. Tërvizaj, ka ndërhyrë dhe Gjorgjaj. Është atë duke për u ku, me dur po është, kjo nuk është. Po Gjorgjaj duke që është. Kënë të hapë, nërta Tërvizaj. Tërvizaj, që të kënë të dojë operinë, se s'kesh që me mba me gudinë të ujo. Pra, të në që mërë për u ku në këtë mërë. Në shojnë që do të dërërë kjo ndetë dhe në fund. Mërtet entuziazëm të mërërë të li shikës. Ndeshja që në këllurë më shumë emocionet dhe e të një. Sërish kërkon në Gjorgjaj të postojnë me duart poshtë. Duke të pak mojnë lovën se sa Ferizaj në mërë. Ka gjuar shumë energi. Në të përgatitje fizike është në mirë për Pervizajnë. Pervizajnë. Në të zvejke në përgatitje fizike, Pervizaj është në nivellin e duhur. Shë e shite Gjorgjaj. Po Gjorgjaj. Ka reaguar mjafqe. Ka reaguar edhe Gjorgjaj. Provokon tash. Provokon me duart poshtë. Ka reaguar Gjorgjaj me gudit forta. Pervizaj kërkon të hyjë me shumë në dy luftim, por natyrisht nuk e ka të lehtë. Gjorgjaj duket me lodhur, por reagon një aftë mirë. Reagon një aftë mirë, ka dhënë edhe goditje të pastra me të majtë. Të shohim se çfarë do ndodhë. Nëse që kemi hyrë në minutën e fundit të kësaj ndeshje, ndërhyn gjyqtari Ringo kërkon të largojë dy boksierët për të bërë boks më të pastër. Pervizaj është gjithnjë me aktiv, kërkon të marrë iniciativë për të goditur ndaj kundërshtarit. Në gjatë të Gjorgjaj është i sakt. Kjo është një goditje bukur për sëri Pervizaj. Pervizaj një goditje bukur të rallës ndaj Gjorgjaj. Nga lovë të dy sportistët, por duke lovë e me mëllë është tek Gjorgjaj. Po atje, po dyshim. Në sekundët e fundit. Shire për vizë e si të presim që të nëroj. Goditje Gjorgje me të majtën. Goditje Gjorgje me të majtën. Dhe Karen Gongu nuk kemi në kalë, por kemi një ndeshje të bukur. Kemi një ndeshje të bukur në mes të dy boksierve. Ndeshja me interesante. E këti jale përqafimi në mes dy boksierve dhe sheja e Shqiponjës. Ishim Kosovare për banë një e tjetë, por fitoj boksi besoj në patën sportit që asë ndërvishi, duart e Shqiponjës të tifozët. Të gjithë në këmë, natyrisht presin fitoren. Si të Gjorgjaj, ashtu atë e Pervizaj, palët natyrisht që janë të knaqër me mënyrën e zhvillimit të kësaj ndeshje, me gjithë atër do t'jenë gjyqtarët e tavolinës, ato që me fikzimin e tyre elektronik, do t'japin vendimin se kur do të fitojë. Gjorgjaj apo Pervizaj? Ka përqafim e tyre të boksierë, fitues e Gjorgjaj! Arte Gjorgjaj, a e që ka fituar Arlen Gjorgjaj ndaj boksierë Albon Pervizaj. Mendimi drejt? Mendimi drejt, tash. Ashti mendimi drejt. Okej, që unë tash alën rrundin e dytë, Pervizaj ishte superior, alën rrundin e tretë, por me të vërdet. Arbitrat që gjithaj goditje rallazi në fund të rundit të tre. Me gjithaj ka fituar boksit të ndërruar të shikuet. Një ndeshje shumë e bukur. Në këllurur emocioni Armen Gjorgjaj dhe Albon Pervizaj. Falendej Drini, kemi komentuar një ndeshje për të entuziazme në këtë ndit të dytë. Duart Rokitje, falendej Drini. Falendej Drini. Kemi par një ndeshje vërdet entuziazme të ndërruar të shikuet në këtë ditë të dytë.